fillimin e muajit janar ne jemi trajtuar me tregtarët, kryesisht me tregtarët e frutaperime, por dhe ata të tregut industrial, që janë po ashtu të vendosur në të njëjtin treg, kërkuar nëpërmjet takimeve që të gjenin një pikë të përbashkët në mënyrë që të zgjidheshin të dy fashat e tregtarëve, pra dhe tregtarët e frutaperimeve dhe tregtarët e industrial. Ata nuk kanë rënë dakord vetë ata me njëri tjetrin, në përgjithësi për zonat të cilat ne i kemi propozuar si bashki. Vendimi i Këshillit Bashkiak ishte shumë i qartë që do ketë dy tregje, do të jetë tregu i frutaperimeve i përcaktuar në zonën e lagjes 24 maj, një treg tjetër i cili është tregu industrial, pra atë që quhet pranë zonës së Allisë në Narp. Rehabilitimi i tregut është një vepër publike që në radhë të parë shërben pikërisht atyre. Shpesh ka qenë shqetësimi i gjithë banorëve të lagjes aty ku ata jetojnë, po edhe të gjithë qytetarëve ku kushtet në të cilat ata tregtonin ishin kushte jashtë standardit për sigurinë ushqimore. Dhe ne duhet të shikojmë gjithmonë në anën e mirë që ky investim është një investim jo vetëm i dur, por është një investim brenda parametrave ku do të krijojë atyre mundësinë që në një ardhmë shumë të afërt, pra brenda një viti ku besoj që do të mbarojë e gjithë rikonstruksioni i tregut, ata do të rikthehen përsëri në vendet e tyre.